Përshëndetje për juve shikues të pasdites këtu në Kanal Diet, edhe kësa jere jemi në një intervjiz me një artiste me një zësh shumë të mrekullueshëm. Afër vetit kam me këzonen, mirë se jerte. Mirë se gjitha, faleminderit për ftesën. Po të përgëzoj për projektin e ri, më dëshme me atërgu pak më shumë për këtë projekt që e ke lanë cukove të kundit. Po, pati, faleminderit shumë asë pari për ftesën, jam shumë e knaqër që jam këtë me juve, dhe që po e ndojnë me kritë publikun edhe me kritë ata që e pëlqejnë muzikën tamë, suksesin e kongës së fundit, kote ki që është u shku mirë. Konga thirët kote ki, për dy javë të më thonë, kam rinjë një shumë të mirë edhe në një YouTube, edhe po dëgjohet mirë, është bashkëpunim faktikisht, muzikën e kemi bo, unë edhe Beni bo akse, tekstën e kam shkrujtone, ndërsa videoklipin e kanë gjiru fama i vinte. Përmendet që tekstën e kë shkrujt vetë, përveç kësoj, më dëshmë na poj pak më shumë për vetën, kush është tek zona, për karierën të ndë? Po. A kë shkrujt edhe ma herët tekstën? Po, kam shkrujt edhe ma herët, po jo këtu 5 projekte të fundit që a i kom bëdo më thonë nuk i kam shkrujt, përveç këta në kongër ma të fundit që e kom bëa këtë ekip. Ekzona mirët shumë të me muzikë, mirë po kam pauzu këgja një këtë gotë, edhe pas një pauze këgja gjatë jam këthy, dhe më thonë prej januari 2021 jam ashtu të ma shumë aktive në muzikë, edhe ashtu më ndojë me vazhdu. Qëka të bëni me pauzu ka gjatë dhe qëka të bëni mu këty një kësishtë? Shumë pytje e mirë. Është pytje që ma kam parashtru dhe ma herët njerëzit pëse e le muzikën. Nuk është që unë nuk e kom gjithë asë njerë vetë në muzikë, po njëri ka njerë përbalët njëtë me sfidat ndryshëm, gjoj që ka njerë në ashtë edhe pëse s'ki që a fiqë detrosh me lëndi qka, për me bu diqka tjetër. Unë e thjesht në ato momente ku me ndu që qajo është diqka me mirë për mu, pëse e kom lanë në muzikën për një ku, edhe masa një normal që kur të donë diqka, normal që e bo shpishmon, edhe ku me ndu së me afilu afra muzikës. Të thaj që a ki një karjerë shumë, nëse nuk a bëj që dhe të vjetë mirë është me muzikë, do me thonë prej projekti tonë të parë, a më nëshme përshkru kohën kur ke fillu edhe me kohën tash, sa ka qenë fështira atëherë me hynë tregë ose, sa është e fështirë? Shumë është kohën e fështirë, e marrë me kohën e parë kërë e kom bo për shambë, atër edhe nuk është i kombo videoklipet në mënyra që profesionale, ma shumë e gjirimet vitit 3. Më për më të vërtetit nëse nuk ki përkrahje, edhe një rrath të shëndosh, është shumë shtirmeve të përtu në tregu në muzikës. Unë për fatë të mirë, e kom pasë që të mu familje më bështetja, prente mi familje në ngusht, motrën, vlaznit, edhe pse për mu futë muzikë dush me pas ma të forë, dush me pas rrath ma të gjanë që kanë të bëj me muzikën. Ti mund është me pas përkraje shumë të madhe për i familjes mi, po nësa ata nuk kanë rjedha në botën e muzikës, atër është shumë e kotë. Sa do ti mund është me pas zanën e mire të krejtë, mirë po kur nuk i rrath i cili për shaman të në bështetë të shtynë tutja. Pa ma pasysh a janë kompozitora, janë tekst shkrus, a janë videoproduksion, qka do që të është, nëse ti e kini në bështetje që shëndosh, atër kime po në sukses. Mirë po onë në momentin që unë kom fillu atër për aso viteve, u kanë shumë e vështirë, shumë u kanë e vështirë, po kur të krahasoj atë kone atër shme dhe të sot me, për shamë atër që e kam marit sot, e kam pas andër në atë kohë, të më thënë fillimet të para. Edhe mendoj që më smunojnë. E përmend edhe vetë se atër ka qenë më vështirë se sa tash. Kemi shumë artistë rinë cilë përbojnë famë me një kohë shumë të shkurt. Ndështë ta si i vlerësën t'i këto, a mendojnë që kanë talent, apo mendojnë që është dikon që aja që sa po e the rrethi, apo njerës që për i përkrojnë edhe përbojnë famë shumë brenda shumë pakohë. Ka të bëj me fatë, pa tjetër që krejtë e kanë zonën e mirë, nuk mund është me thonë që e kanë zonën e keshë, për të risa ata ka një audiencë të madhe, nuk mund është, nuk mund a me folë për dika në keshë, veç pëse ka bo emër, për një kohë shumë të shkurt, ajo sa ajo e ka një talent, pa tjetër që ka me pas një talent, edhe unë mendoj gjithmonë që është pakës edhe fatë, që është prinë.